kontrolloj këtë. Këtu mund të para terrorizmi, po këtu mund të para krimi, këtu mund të para drogë. Është e rëndësishme, prandaj është e rëndësishme kontrolli që bëhet subjektit me cilin shteti shqiptar mbyll kontratat. Nuk është thjesht krijoj një kompani, unë është regjistruar, s'ka borxhe, nuk ka skeçat i thuash, s'ka bërë asgjë për momentin. Problemi që ne subjektet i kualifikojmë në bazë të dimë që kanë parat dhe kush është. Dhe ku i gjen ato para, që janë para të pastra, nuk janë para nuk të dyshimta, nuk janë njerëz të përfolur. Ne prandaj bëhet kontrolli, prandaj do të ndim kush janë. Dhe kse pyetja ishte se ndonjëherë qytetarët thonë, "Po çfarë problemi kanë këta?" Po nuk e dim, çfarë problemi ka që nuk e dim. Ky është problemi. Exact. Problemi ky është i dyfisht, është e para mund të jenë politika në të vet. Edhe opinioni publik duhet ta di. Edhe dyta është mund të jetë dikush që ka para të pista. Po kjo nuk është gjë e vogël. Është shumë e rëndësishme. Para të pista në rastin më, se mund të jetë para terrorizmi, ne dimë se çfarë. E treta kemi një problem tjetër shumë të madh. Problemi është shumë të madh. Problemi është këtu është mangur gara. Është mangur gara. Ky projekt është zgjedhur. Edi Rama ka përzgjedhur këtë individin, se këtu po flasim për një person fizik. Nuk mund, ky zotëria është një person fizik. Kjo kontratë që po bëjmë ne, gjithë kjo kontratë në thel, pavarësisht 100 faqe kanë bërë nene pafund, ka një gjë. Kjo është një marrëveshje midis Edi Ramës dhe një individi. Këti zotris, se nuk ka asnjë kompani, nuk është e marrë, nuk është asnjë kompani tjetër që, masë nuk është e marrë, po prapë kompani të mëdha ka pafunde edhe në Arabet e Bashkuara. Të cilat mund të ofronin një projekt që është edhe më... Kjo është një marrëveshje, midis Edi Ramës dhe një individi. Unë, kur e shon nga jashtë, kur shoj që ky, nuk tregon se kush do t'i hedhë këto para. Nuk jep asnjë garanci, nuk tregon se kush është. Mua unë ndan konkluzionin që ky është thjesht një sekser, të cilit Rama po jep 800.000 metër katror, po i jep taksat, po i jep, i ka shpikur dhe ka futur dhe atë përparsin për marrin e pasaportave. Po, apartamente me pasaport. E pasaportë shqiptare, nëse blen një apartament po. Në atë. Ne, se kam pa fund letësia që ka dhe. Benefitet të jerë zakonshme për një investim që brisi thot na jep vetëm 208 milion. E lëm atë se qa marrim, Jo, qa jepin në raport, asë që jepin atë që marrim, po flasim, kemi të bëjmë, e par nga jashtë, kemi të bëjmë me një sekser. Një sekser që e merë lejen, ose ata që marri lejen, pasaj shesin, ose gjithë lejen, ose pjesë të lejes, ose... Thjesht nuk kanë asgjë për ta marrë atë. Thjesht e vetëm që kanë është kontakti dhe lidhja me kryeministin.